dua të bëj një sqarim për të kuptuar sepse në fakt nga një herë gënjehemi. Zotrin të cilët kanë qenë, ju kanë mbaruar mandatin e tyre, ata hynë në një proces zgjedhor tjetër, nuk e di nëse do të rikandidojnë më për të qenë. Jo, mund të mos rikandidojnë, por për momentin ata quhen deputet parlamentarë europiane. Procesi i integrimit evropian të Shqipërisë tashmë nuk është më në dorë të Komisionit Evropian, është në dorë të parlamenteve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Sepse Komisioni Evropian ja ka dhënë 3 herë të drejtën Shqipërisë për të hapur negociatat, por ka qenë Holanda, Gjermania, tashmë është edhe Franca, është tuar dhe Bullgaria, të cilat, jo, sipas Knut Fleckensteinit edhe sipas Edi Ramës, ne kemi hapur negociatat dhe jemi anëtar të Bashkimit Evropian me drejta të plota. Fleckensteini ju ka bërë thirrje zonja Kryemadhi, ka thënë bëj thirrje zonjës parë të vendit mos pengroj integrimin e vendit. E para një herë zoti Fleckenstein në takimin që patëm ne aty kishte vetëm halla, kishte program, as kishte program Partia Demokratike për zgjedhjet. Dhe e dyta kur u diskutua dosja 339 u çua nga tavolina dhe iku. Pse? Nuk e di, unë ditë them që edhe kur përmenda bandat e drogës, trafiku drogës të Hamburgut, po përsëri ajo me sa duket e irritoi më shumë se ç'duhet, mos harojmë që është eurodeputet nga Hamburgu, zoti Knut Fleckenstein dhe ndoshta mund të ketë qenë ndonjë premtim që mund të ketë bërë mund të ketë bërë kujt? Mund të ketë bërë zoti Rama që gjithë kontingenti shqiptari zotit Rama që punon dhe jeton në Hamburg ti shërbej zotit Knut me vota. Kjo është e keni analist për hamendje apo keni informacione? Kam përshtypje që kështu funksionon. Dhe një tjetër deputet u shpreh që ju thatë që ne kemi marrë vendimin nëse se kuptonish problemi juaj jo problemi yni. Çfarë më thon kjo? Jo, ne kemi marrë vendimin për të luftuar krimin organizuar. Stabiliteti krimit organizuar